Ju përshëndesim edhe një herë, mirë se erdhët në kuzhinën tonë. Siç e shihni, po vijojmë punën dhe procesin e përgatitjes së salcës. Salcës dimërore që do të na shoqërojë gatimet gjellët përgjatë dimrit. Do t'i japim tani formulën se si e ke realizuar Albana. Tani është momenti që ato ta kthejmë në një lloj trajte kremoze. Dhe më pas do ta konservojmë. Ja, e bëjmë edhe këtë proces, shtojmë edhe vajin e ullirit, edhe pse në gjellën që do të përgatitet, do të shtohet sërish. Po. E thamë, marim domatet, domatet e buta, domatet që janë më ekonomike, nuk ka rëndësi ngjyra që është pak më e bardha apo pak më e kuqe, nuk ka problem fare ajo. Pra marim domatet, marim qepët, karot, selino, hudhër, ku është kripa, është sheqeri, kripën e vendosim në si pas dëshirës tonë. Nëse ne duam, mund t'i vendosim një gjethe dafine. Nëse nuk duam, na të shije, pra ndaj dhe theksoj. Kjo është një recet pa gjethen e dafinës. Nëse ne duam atë si recet, si shije, e vendosim. I zjem bi 3-4 orë, në zjarë shumë ta vashtë. Nuk hedhim ujë sepse domatja vetë ka ujë. Dhe zjerja e vashtë është gjithmonë që ajo të kryon atë trashjen e lëngut. Hudrën e vendosim si pas dëshirës. Unë kam vendosur 3-4 thelpin këtu. Normalisht që masa është dhe akoma me e vogël të kun. Karotën. Karota është ajo që jep atë ngjyrën e bukur, atë ngjyrën portokalli. Unë si Albana në shpinë time i vendos pak ginger. Nuk është e domosdoshme të vendosim ginger. Ginger është ajo që jep atë shije ndjekse. Nëse ne duam, vendosim dhe pak piper të kuq. Nëse salca është e bardhë, vendosim pak piper të kuq që t'i japi atë ngjyrën. E kaloni në mikser. Në mikser. Unë e kaloj në mikser. Kurse ju është aqë zbutur perimja, sa që ju e merni dhe e kaloni në një sit. Lëngu që del, e vendosni në kavanozat, i mbush një plot, sepse unë e kam akoma të nxehtë dhe ju do pristin që salsa, masa e salsës të ftohet. Dhe si që janë, i kthejmë për mbyst në gjenë me ujë. Lërin e shumë pak të vlojnë, shumë pak, po thuaj se një gjysë more. Vendosin në ambient të erët, nëse unë e thashmë për para në frigoriferët, flasë për dhomat frigoriferike që unë kam në punë. Dhe do jeni shumë të kënaqur, është salca, salca më e duhur, salca më me shije që i bën ato makaronat i qamë speciale. Makaronat vetëm të shumë. Gjitha gjithë. Po të gjitha, që janë me salcë. Dhe ne e kemi qef të traditë, salcën e kemi gjanë shumë. Absolutisht. Po është lidhja kryesore e një gatimi, e një gjellë. Do të përdoret një lojë salcë, që përtejmë kur ajo është me të gjitha vlerat, të gjitha perimet e muzit. Jemi dhe një tjetër miksim, edhe një gjiro. Të marit pajtën që duhet dhe ne do të bëjmë një përmbledhje se çfarë përbërësish ju duhen për përgatitjen e salcës, ashtu e lëmë që ta shohim edhe nga afër. Salca që do të formohet, edhe njerë nëse e doni më të kuqe tha Albana, mund të shtoni më tepër domate, apo jo. Salc domate zajhe, pra salc domatesh zajhe, në këtë emër do të keni mundësi ta klikoni dhe ta shënoni edhe në YouTube. Ju duhen... Mund të vendos të heqë pak të se... Për një sasi të madhe, se 8 kg domate, presupozojmë për më tepër kavanoza përgatitore për këtë salc, 8 kg domate të pjekura, 1 kg qep, 1 kg karota, 20 g selino, 1 kokë hudhër, 1 gotë vaj ulliri dhe krip. Dhe kjo është, le të themi, trajta përfundimtare që salca do të marri. Sa po të ftohet, unë do të vendos në këtë kavanozin e qelqit, do të mbyllim hermetikisht mirë, do të përmbysim dhe do të vendosim në një enë me ujë të vluar, të cilën do të lëmë të zjejë për rreth gjysëmore, më pas do të magazinojmë, themi, në kushtet e shtëpis, në dollapin ku kemi vendosur ushqimet e tjera, por e pse jo edhe në frigorifer, por për shkak të sasisë që ne përgatisim, është mirë që të mbajmë në zonën e erët, ku kemi vendosur dhe produktet e tjera. Kjo është salca. Tani, kalojmë të receta tjetër. Kima me vez. Kima me vez. Kima me vez është receta e tretë. Tek sa, unë kam skuqur qepën, së të thëmë dhe përbërësit, por nuk dua që të më marri qepa. Në gjyrë më tepër, se që duhet. Po t'japim edhe përbërësit. Pra, për kimën me vez,
që është tepër e shishme, që vërtet të themi të vërtetën e duhur, edhe ky gatim është gatimi i Tiranësve. Do t'i prek të gjitha krahinat. Askujt mos i ngelet hatri. Diku qëndroj pak më shumë, diku pak më pak, por të gjithë jeni të barabartë. Kapim recetat tradicionale nga të gjitha zonat e Shqipërisë. Kim me vesh, kimi... Dhe nga të gjitha trevat. Jo vetëm, çfarë janë shqiptarë, kudo që janë, çfarë do lloj shteti, ne i mbështesim me kuzhinën tonë që është aq e bukur. Tradita dhe traditë moderne biles. Qartë. Pra, për përbërësit. Për përbërësit duhet qepa dhe mishi i grirë. Mishi i grirë, salsa e domates, pak fare, sa për t'i lidur, si që e theksoj dhe niki pak më përpara, na duhet veza, kri piper dhe pak rigon. Këto janë, janë shumë të... Kim me vezh, kim tironse, ka urdisim qepën fillimisht, pas të shtojmë aty. Dhe nuk i përshëndes vetëm tironsit, po të gjithë Shqipërinë e mesme. I keme me rak dhe i ke përfaqësuar më së miri me traditën e gatimit. I kam përfaqësuar më së miri dhe nëse do të shikosh më kujdes, marë receta nga njerës të krahinave të ndryshëm dhe sidomos i publikoj dhe fotot e tyre në faqin tim të Instagramit, sepse është një respekt shumë i madh. Dhe... Për këtë... Çfarë sekreti mbartë kjo kima tradicionale? Ku duhet ta kemi më te për vëmëndjen? Qepa duhet të skuqet shumë avasht. Pritet rrethore. Ose në mënyrë të tërthort. Dersa qepa të shkrihet fare. Nësë ndjetë kërë të përvojmë. Qepa të shkrihet fare. Vazhdimisht vendosim kapakun. Unë e vendosa kapakun, sepse nuk e kam... luksin e kohës, se që mund të keni dhe ju në shpi, prandaj... Dhe në sot të kemi fare, se dhe jemi duke përfunduar hapsirën e gatimit. Pra, vendosim salsën. Po. Vendosim salsën. Tu vendos pak kryp. Se që atash. Pak piper. Shumë pak spec të kush, sepse dua për në fund fare. Pecë të kushtë të ëmbël. Dhe? Në fund fare, në fund fare, ne do t'i vendosim specin pak fare spec djekës. Kur kjo të jetë e punuar, mirë. Niki, për para unë kam vendosur tavat e baltës në furë, sepse tavat duhet t'jenë shumë të nxehta. Heqe dhe këtë, që të kryojmë. Të sillë vetëm një orën fillimisht? Dhe imbushim, po t'i silë gradualisht atëherë. Duhet t'i leni godxha, godxha, godxha që të shkrihet. Unë për arsye kohe e demonstroj, sepse do jetë dhe në furë për t'u pregatitur. Dhe e sa të shkrihet, që e pa mos të duket fare. I vendosim shumë pak buk të thërmuar, buka e thërmuar, fithlëngjit, por jo që ta bëjmë edhe... Dhe shumë të fatë. Këte e kalojmë në të këtu, shifu në kapa dhe... Do vendosim. Do demonstroj vetëm një. Më pas i shtojt veza në fund? Po, po. Kryojmë të gropëzën e vogël. Ja, kështu u bogati dhe salca. E mbyllim mirë. Vendosim. Dhe kemi gati për ta vendosur në një tenxhere me ujë të vluar për mbysë. Kjo nuk më të avendosni do të me lukë, se nuk ka shanset i ka pësh t'i shpërndash si duhet. Më mirë se t'i shpërndan a i tërmimi i gjishtave. Si që kemi këtë e vendosim në furë. Në furë, ja, t'al kapi me këtë se shenë zetë. Ashtë dojmë e tjetërën, dhe i sa të shojim që veza është pjekur dhe po ashtu edhe masa.
do të jetë mundur padyshim që në YouTube të jetë përfunduar pra. Receta, mbushim edhe dy të tjerat, i tregojmë nga dal procesin dhe një përmbledhje të përbërësve, ju lutem për të treguar çfarë përmban kima tradicionale me vezë. Masat janë sipas antarëve të familjes tuaj. Janë më të duhura. Kim me vezë. 500 gram qep, 400 gram mish i grirë, 3 kokra vezë, vaj ulliri, salcë domatesh, kryp, rigon, piper i zi, piper i kuq dhe galet. 3 vezë për 3 tasa balti për përgatitjen, pra një vezë për personë. Një tas i tillë është për një ose dy persona, si i bie, në sasi të gramaturës së mishit. Në kohën e ftohtë ne kemi qefje ta kemi një person. Është një person. Ta. Një en bajt është një person. Ta. Në qoftë se jeni me dietë, vendoseni për gjysmë. Do t'i vendosim edhe këto në furr. Në fund fare, që të çidon pak duart nga erzat. Vendosim pak fare vaj. Shumë pak. Qartë. Është gati për në furr. I vendosim për të pjekur. Në duar mbaj dhe shoh që ka nevojë dhe të ftohet më tepër. Duhet të jetë e ftohtë kur e vendosim në tenxhere me ujë. Duhet të jetë e ftohtë. Thjesht e kam mbyllur në mënyrë hermetike. Është për demonstrim që ta kuptojnë edhe demonstrim dhe qëndron jashtë frigoriferit nëse duam. Nëse kemi vend frigorifer sigurisht. Pasi hapet vazhdimisht do të qëndrojë në frigorifer dhe e përdorim në çdo gatim të salcës. Mundohuni të vendosni vaj në fund fare, çdo lloj zajreje që është në salcë e lëngësht, vendosni pak vaj, sepse ajo ndihmon në mos prishjen mykut, sepse mund të harrojmë nga frigoriferi, mund të gatuajmë në darkë dhe e lëmë jashtë, vendosni pak vaj dhe keni në gjendje më të bukur. Pra, pasi hapet që do fillojmë ta përdorim, do vendosim vajin, jo tani, e kuptova. Sepse mund ta lëmë 2-3 orë kur bëjmë gatimin edhe vaji ndihmon në mos prishjen, në mos zënien e mykut. Po. Kjo ishte salca, qahin në mëngjes na prisni për të formuar dhe për t'i dhënë formë brumit, të shohim sa do të jetë rritur volumi dhe 2-3 fishuar, besoj më aq sa do ta lëmë ne të qëndrojë. Kështu që për ta përgatitur dhe për ta pjekur e kemi kohën në dispozicion nesër në orën 9. Të lëmshim duart Albana. Faleminderit. Mos harroni klikoni rreze dielli në YouTube për recetat që serviren çdo ditë për ju. Publicitet, takohemi pas pak.